30.420 vaksinës AstraZeneca u shpërndan sot në të gjithë vendin për të vijuar me vaksinimin e mësuesve. Disa prej mësuesve në Lesh u shprehën skeptik për vaksinën AstraZeneca. Sigurisht që jo të gjithë mësuesit janë shpreh të gatshëm që ta bëjnë vaksinën sot. Dikush edhe është njëri pak i ndjeshëm dhe pret si do na shkojnë e tjerëve. Por kryeministri Rama, ndërsa ndoqi nga afër procesin e vaksinimit të mësuesve në Lesh, i shqetësoi duke thënë se Italia e ka rifutur AstraZeneca në përdorim, pasi është e sigurt dhe efektive, ndërsa njoftoi se shumë shpejt do të vijë një dozë e madhe vaksinash. Dje Agjencia Kombëtare Shëndetit Italie ka rifutur AstraZeneca, sepse kanë verifikuar që s'ka asnjë lidhje me ato rastet që kanë ndodhur. Dhe bëu gati se për pak ditë do të sjellim një mal me doza dhe duhet ta dyndim gjithë Shqipërinë me vaksinën. Nga Lushnja, ku ndoqi nga afër vaksinimin, zëvendës kryeministri Erjon Braçe tha se pavarësisht zërave dashakeqës për efikasitetin e vaksinës, procesi ka vijuar normalisht. Nuk kanë asnjë shqetësim për të gjithë politikës së poshtër bërë gjatë 3-4 ditëve të fundit në të gjitha ato portale që kanë bënë objektiv vetës që ta ndalojnë këtë proces me dhunë, përmes lajmeve të pavërteta dhe të rremen, janë shumë të qetë. Një flakon i AstraZeneca-s përmban 11 doza dhe me këtë vaksinë do të vijojë vaksinimi kombinuar mes mësuesve dhe të moshuarve mbi 80 vjeç si kategori prioritare. 80 gjyshër dhe gjyshe mbi 80 vjeç morën sot dozën e dytë të vaksinës anti-Covid në stadiumin Erol Benja, me styre edhe emra të njohur me kontributë në fusha të ndryshme.